Në ditën e 7 të lojrave europiane që po zhvillohen në Baku të Azerbajxhanit dhe po transmetohen drejt për drejt dhe ekskluzivisht në platformën Tring. Medalin e parë të artë, por që vendosi dhe rekord të ri botërore arriti Italia. Qitësia Petra Zublazing u rëndi të vënd parë në garën 50 metra femra, duke grumbulluar 464.7 pik. Në vënd të dytë u rëndi francezja Lorenz Briz, 454.6 pik. Dërsa medalja e bronzë e rëmbeu austriakeja Olivia Hoffmann, me 423.2 pik. Dita djeshme ishte një shpërthimi vërtet i sportistëve rusë, të cilët filluan edhe shkëputje në kryet renditjes përgjithshme. Fal medaljeve në gjimnastik, mundje dhe not zhytje e Federata Ruse, arriti në kuotën e 41 medaljeve në vend parë, nga cilat 22 ari, 10 argjendi dhe 9 bronzi. Vendi i dytë vazhdon të mbahet nga organizatorët e Azerbajxhanit me 29 medalje, nga cilat 12 ari, 5 argjendi dhe 12 bronzi. Ndërkohë azerët ndiqen nga Hungaria dhe Bielorusia, Gjermania e Turqia, të cilat kanë një numër të madh medaljesh, por të zbritura më poshtë në klasifikim për shkak të medaljeve të arta jo të mjaftueshme. Në gjimnastikën artistike individuale meshkuj triumfoi Ukraina si Oleg Vernajev. Britanikja Luis Tulson arriti trëmbende të artën duke lënë pas rusen Qian Shina dhe gjermanen Elena Vasen në not zhytje, ndërsa për meshkuj në vend parë u rëndit rusi Nikita Schleicher, përpara patriotit të tij Ilia Molchanov dhe britanikut James Hetley. Në harkë ekiporë, Ukraina mundi Spanjën 5-4, ndërsa medalja e bronzë u fitua nga Holanda, që nga nësaj mundi Francën 5-3. Në mundjen e lirë meshkuj, pesha 125 kg, turku Taha Agul mundi në finale Bielorusin Aleksej Shemarov, ndërsa medalja e bronzë u fitua nga Gjeorgjani Geno Petriashvili.